Përshëndetje nxënës, unë jam Lerim Dalipi, simulans I lëndës së fizikës, dhe sot, para juve, do të diskutojmë sa I përket njësisë mësimore dispersioni I dritës. Ngjyrat. Si do të ishte të jetonin në një botë pa ngjyra? Të errësuar. A keni menduar ndonjëherë? Lirojeni veten për një moment nga përvoja juaj, harrojeni gjithçka që keni ditur dhe filloni të imagjinoni trupin tuaj, njerëzit rreth jush, detrat, lulet, qiellin, dronjt, kafsht, apo edhe ushqimet. Fakti mahnitës është se ne jetojmë në një botë të ndryshme, me ngjyra, dhe shohim dallimet mes fotografive të përparme dhe tashme. Pra ngjyrat, na japin një kënaqësi të pamurit në jetën e përditshme. Ylberi. Ylberi mbi det. Shpesher, kur bie shi, e një kosisht ka dhe djel, në qjell shfaqet ylberi. Për të parë, atë duhet të kthehemi me shpinë nga djeli. Rrezet e tij deportohen në atmosferën e ngarkuar ende me pikat të shiut. Përballë, do të na shfaqet një harg me ngjyra të bukura I cili duket si I varur pezull në qiell. Zbërtimi I dritës. Përveç që në natyrë, ngjyrat e ylberit mund të përfitohen nga lëshimi një rreze drite të bardhë mbi një prizëm, siç është një ndërtuar nga qelqi. Prizmi është një bllok qelqi në formë trekëndore. Kur drita deporton në prizëm, përthyet. Por edhe kur del nga prizmi, përthyet sërish. Dhe kjo është e parashitur përmes figurës së prizmit. Gjatë këtij procesi ndodhet edhe diçka tjetër. Drita e bardhë ose tufa e dritës së bardhë zbërthehet në tufë të dritave me ngjyra. Dhe krejt kjo quhet ndryshe si spektër. Këto ngjyra janë të njëjta sikurse ato të ylberit. Ndarja e dritës së bardhë në ngjyra të veçuara quhet zbërthim ose dispersion. Ngjyrat kemi të parashitura këto. Është e kuqe, portokalli, e verdhë, e gjelbër, e katër, indigo dhe vjollcë. 7 ngjyra. Me gjithë se themi, që në spektër janë 7 ngjyra, shohim se nuk ka një vijë ndarëse se kur mbaron njëra ngjyrë dhe kur fillon tjetra. Ngjyrat ndryshojnë gradualisht nga mira nuanca në tjetër. Mbledhja e dritave me ngjyrë. Marrim 3 elektrikdore dhe mbi secilin prej tyre vendosim një filtr të kuq, të kaltërt dhe të gjelbër. Më pas, vazhdojmë të lëshojmë dritën e kuqe. Atje ku ato 3 drita bashkohen, do të shohim edhe një lloj ndryshimi të ngjyrave, varësisht prej sasisë së ndryshimeve që jepen. Ndërsa në mes, do të na paraqitet drita e bardhë. Kjo ndodh sepse secili nga filtrat lejon kalimin e rreth 1/3 së spektrit. Kur përdoren të tre së bashku, na shfaqen të gjitha ngjyrat e spektrit, të cilat duke u mbledhur, krijojnë sërish dritën e bardhë.
ngjyra e trupave. Bari nuk duket gjithmonë i gjelbërt. Por deri sa gjatë ditës, ai duket i gjelbërt, sepse pasqyron dritën e gjelbërt, që është pjesë e dritës së diellit, ndërkohë ai absorbon të gjitha ngjyrat e tjera të kësaj drite. Natën, bari, duket i zi, sepse mbi të nuk bie dritë. Ndaj nuk pasqyron dritë të drejtë drejt syve tanë. Figura e parashitur tregon një kuti postare, ku rreth saj gjendet bari. Kutia postare ndryshe duket kur ndryshohet me dritë të kuqe, dhe ndryshe duket kur ndryshohet me dritë të gjelbërt. Në rastin. Por, kemi me dritë të kuqe, do të shihet vetëm kutia postare. Ndërsa bari, rreth e për rreth duket i zi. Ndërsa, shembulli i dytë, kur ndryshohet kutia postare me ngjyrë të gjelbërt, do derë në pa gjelbrimi, ndërsa kutia postare do duket në ngjyrë të zezë. Këtë ilustrim mund të realizoni edhe në shtëpitë tuaj. Detyrë shtëpie. Eksperiment. Mjedet e nevojshme. CD, paket, material për paketës, letër A4, gërshër, spango, në gjithë letre, laps dhe ngjyra. Procedura. Marrim CD-n për matjen e mallësisë së paketës dhe prerjes së saj. Pasi që të prejmë paketën, marrim dhe një copë të letrës së bardhë. Gjithashtu, prejmë në mallësinë e njëjtë, në formë rrethore, përmes gërshërve. Pasi që të prejmë letrën e bardhë, vendosim mbi paketë. Ndajmë në pjesë, sikurse që i kemi ndarjen në këtë fotografinë këtu, i ngjyrosëm me këto ngjyra. Pasi që të ngjyroset, bajmë dy vrima. Për mes vrimave, kalojmë spangon në për shembullin e tjilë. Pasi që të kalohet spangon dhe lidhët në njërën anë, kuptohet, atëherë sillim në formë rrethore spangon së bashku me trupin si kurse që e kemi të paraqitur në pjesën e fundme të fotografisë. Çka do të vrejmë? Në momentin që tërhiqet spango, do të shohim që do të bën një rrotullim të shpejt si përfaqja rrethore. Edhe gjitha ngjyrat të cilat i kemi paraqitur këto, do të kthehen në një ngjyrë të vetme. Dhe ajo ngjyrë mbetet të shenjë si cila është. Nxënës të dashur, është ora e fundit për këtë vit. Dhash Zoti që të kalon sa më shpejt kjo pandemi, edhe të ktheheni në bankat shkollore në muajin shtator. Miru pafshim, gjithat mirë.